Festa e Shën Franciskut ka filluar me meshën solemne në kishën franciskane në Shkodër, me pjesëmarrjen e besimtarve të shumtë katolik dhe të korit të kishës. I pranishëm edhe nuncia apostolik në Shqipëri, Zot Charles John Brown, i cili ka celebruar edhe meshën. Vëllezër fort dashur, duke kemtuar me shpirt të gëzueshëm solemnitetin e atit ton serafik Shën Franciskut, tja drejtojmë hyjit të mëshirëshëm lutim ton, që të na japë hirin të ndjekim në jetën ton një shembull kaq të shëndrishëm. Të lutemi së bashku e të themi, dëgjoje o Zot lutjen ton. Shën Francesku, për këtë viteve 1200, a jetoj si pas shëmbëllëtyrës e Jezuset, si as kusht tjetër, bëri dallimin mes pasurisë dhe varfërisë, mbrojtës i besimtarve katolik, i mjedisit, i kafshëve dhe i natyrës. I peshvi i rëshenit Dom Gjorgj Meta, në fjalimin e ti theksoi se Shën Francesku bëri revolucion në kishën katolika. Kisha kishte 1000 vjet që jetonte, 1200 vjet që jetonte dhe dalë nga dalë kishte shkuar drejt një strukturimi dhe një atrofizimi, një mbyllje, një mplakje dhe u desh një shpirt i ri, si shpirti i Shën Franciskut, që të jepte kishës edhe një herë një gjallëri. Kjo solli një revolucion për atë kishë, solli diçka të re, një ndryshim të madh. Një ndryshim që gjeti kundërshtime shumë të mëdha, madje kundërshtimet më të mëdha i gjeti brenda kishës. I gjeti brenda hierarkisë kishtare. I gjeti brenda vetë personave të cilët donin të ndiqnin Krishtin. Festa e Shën Franciskut është pasuar edhe me një koncert nga Shoqëria Kulturore Artistike Ilirikum, duke i bërë hon 800 vjetorit të franciskanëve në Shqipëri. Historia ka provuar se urdhri franciskan hyri në Shqipëri në vitin 1240, ndërkohë që thuhet se vetë Shën Francesku e vizitoi Shqipërinë, respektivisht Lezhën, në vitin 1220, ku u ndal në kuvendin Shën Maria. Franciskanët shqiptar përmenden për kontributin e tyre atëtar në Breza, mes të cilëve theksohet atë Gjergj Fishta.